Direkt nga studio radio dhe televizionit Mitrovicës, pra përshëndetje të drejt për drejta. Sonte pra, zbashku të t'indoj me muzikë të Mirfjellët, me muzikë e cila të rikunat që shpirtat e ju në këto natë. Dhe është ditë vikendi, ne jesra ju preferoj është e dille, është ditë e mirë e bukur në tërë teritorin e Kosovës, ju preferoj të dilni dikun në vikend me mbresat të emisionit të tonë të sëndëm, sepse sonte kam disa miqë të mi, disa shokë të mi të ngushtë, të cilët me të vërtet t'jesh musafir në odën e tyne, do me thonë shumë qka, sepse një e kanë zemrën bujare, zemrën e madhe, nuk të lëshojnë me ditë që tranu është, pa hongër bukë në sofrën e tyne, edhe me të vërtet janë miqë dhe shokë. Po i falenderoj të gjithë miqë, të gjithë shokë, të gjithë ardashit, të gjithë ata të cilët duin pra muzikën folklorike. Prezentova këta miqët e mi, këta shokët e mi, të cilët jenë prezent në studio në televizionin Mitrovicës, të cilët i komentuar t'ju knaqin juve, pra shikues të ndurë, pra unë do të bisedoj vetëm me një person për momente, me profesorin Islam Krasniqi, vëllezërit Krasniqi nga fshati Magjunaj. Mirë se keni ardhur në studion e televizionit Mitrovicës. Faleminderit që keni gjetë. Ne patëm kënaqësinë që ju përgjigjëm ftesës juaj, na keni ftuar, na keni nderuar. Kemi ardhur, qysh edhe hera tjetra, do të vim prapë. Kemi kënaqësinë që gjithë jemi bashkë, sonte të jartojmë këta shikues që me siguri na përcjellin një pjesë e madhe, që dojnë folklorin dhe kanë zemër. Ne jemi munduar disa kongë t'i pregatisim, po do të thëmë ato që do të mundi me mirë sa dimi. Ne ju falendrojmë për ftesën edhe njerë. Faleminderit Islam. Si profesor, në zonë sëve tu, a ju kalëzën me këqyrë rapsodin folklorike, apo imësën edhe kongë të cilat ti këndon në shargin të ome? Jo, në sërë, une ta tregoj realitetin se une e kom presionin rëzgjuhës gjermonet t'imësaj, mirë po për folklor ju flasë bukur mirë se ju thomë që duhet nonat t'i mësojnë në fëmit qysh ta kjenë pakte një qifteli pranë veti si për fillin piknisje në sofra shqiptare, kështu tamonile, e mas një kohë ta një ta zjedhin veta ta cilën dojnë. Mirë po, kënaqësi është që e për cilën me gjdo hapë, dhe më thonë folklorin edhe e besoj që ishë një pjesë e madhe e shikojnë. Posë Islamit me cilin edhe bisedoa ku është përmenë edhe odën bujare të tina, shtëpinë e tina, ku i mirëpredit shumë shajira, shumë musafir, pra defilojnë në odën e tine, pra në ofër tina është Edipi me harmonike Edip Misekeon Mitrovic, nuk është sefte, po duhet me thonë Edip Hoxha, harmonikisti, idoli jemi, thëmë kështu, edhe mboj fotografin në promën e rapsodisë folklorike, sepse me të vërtet është i ka gishtat e artë për harmonikë. Sadiko, edhe ti idoli jemi, Sadik me violin, me të vërtet do të kemi rast edhe të ndëgjojmë edhe Sadikun, edhe lutën lanë e tina, edhe muzikë populore të cilën ne kemi televizionën Mitrovicës si ide, që të defilojmë edhe me muzikë folklorike, me muzikë populore, më falni, emisioni veçan do tjetë, dhe do tjetë, më shpesoj se do tjetë emisioni parë, më janis me vlëzit Fazliju. Avni Magjuni, avni Miseke Ardhë, që shtu e kom shënu në telefon, avni Magjuni, avni Krasniqi, dhe e kom me gjitin, me gjitë Krasniqin, ofër me e këto, me gjitë Miseke Ardhë, në emision. Faleminderit gjithë juve që sonte do t'i kushtoni gjithë Kosovës edhe gjithë atyre që cilë kanë dëshirë të ndëgjojnë muzikë folklorike. Do t'i do gjitha treva t'i përshime. Faleminderit. Pos meje dhe musafirëve këtu në studion e televizionit Mitrovicës Teleshikuzën dhe Dëruar, Beqa është me kamerë i cili është i pandashëm dhe pjesë e emisionit Rapsodia Folklorike. Beqë largo pa kamerën, dhe kemi Isakun në tonë mixpultit së bashku me Bakin i cili i ndimon pra në realizimin e emisionit. Na mungon edhe kraj djathë Sami Vlahia i cili është për momente duke u shëruar në shtëpi. Sami, përshëndetje në emisionin tjetër, pra të presim këtu në studiet tjesh. Pra, dhe vazhdojmë me muzikë. Ju qëndroni pranë ekranet tona të televizionit Mitrovicës, ndërsa një porosi për Bujar Pecin, mos zgjuj sonte veç nga.
cilë përmi të rije, rëshpate në fale. Oh, ti porzem kosu
Ja, i ndëgjuat edhe këngët e para të cilat interpretuan vëllezërit Krasniqi, pra këtu në studion e radio dhe televizionit Mitrovicës. T'ju përkujtoj teleshikues të nderuar se programin Rapsodia Folklorike mund ta përcjellni edhe përmes radio Mitrovicës në 99 MHz FM stereo. Shkojmë me SMS-at të cilët i keni dërguar përmes celular 146145. Po do të shkoj shumë shpejt sepse ka shumë adhurues të këtyre rapsodëve, ka shumë SMS-a, andaj do t'ju kushtojmë pak një vëmendje, pak si shpejt. Pra, mirëmbrëma ju, përshëndes ju e Naser, vëllezërit Krasniqi, përshëndes Besim Mernica nga Magjun, naj. Pra, kjo është SMS-i parë i cili në ka rritur. Bedri Pasoma me Djemb Orlanin dhe Florianin, i përshëndes Shajirat dhe Sadiku në veçanti. Hajde, Dik, hajde, mirëmbrëma Naser, ju përshëndes Gzimin nga Burimi me Alishejës, ty dhe Shajirë në studio, Rofshi gjithmonë. Kemi përshëndetjen tjetër nga them shoku im, kolegu Sami Ferati apo Sami Vllaia, i cili ju përshëndet nga zemra, ju dëshiron disponimin të këndshëm. Mas shumë të javnin. Nuk di pse avni. Okej, shkojmë ani Sami. Shkojmë përshëndetje nga Muzaqi, përshëndes dajt avnin Islamin në Megjidin, jeni më të mirë veç përpara. Shkojmë mirëmbrëma të Mitrovicës, jeni më të mirë, përshëndes komandant Lis Kosovën. Shkojmë nga Ferizaj, përshëndet Leutrimi, kjo është përshëndetje private, përshëndetjet private të leshikus të nderuar të Besimi në sheshin e Jasharajve. Një urim kushton 1 euro, së është shtrajt. Të nga Hysi, nga Shalci, ju knoz zemra se na knast dhe afrimi, ju përshëndet shumë se na knast i Shala bashkohëm ma shpejt në Shqipnin non. Gjithësysh, na jenat bashkohëm. Përshëndetje Naser, ty dhe amniu me grup nga Miku Sadik Vitia nga Mare C.
Falënderit. Përshëndetje na sërtylle gjithë grupit nga Vëllezërit, Hajdini, Ramoni dhe Celi. Luli nga grupi Lopi na përshëndet. Burhan Bola nga Sfaraçoku, Ramon Dumnica me nga Sfaraçoku me 3 djem dhe 5 vllazën Bola, Kallni, Lapion, Kallni. Nëse këtu është vetëm 2 Lapion, se edhe unë jam Lapion. Edhe po. Mirëmbrëma na serv ju përshëndet Din Haradinaj. Bacadin përshëndet edhe për ty dhe gjithë moshkujt atje ku jeni duke e kthyr pra rapsodin folklorike. Pra Din Haradinaj është rapsod nga Gjakova i cili na ka bën nderin dhe ka qenë në emisionin Rapsodia Folklorike. Ju përshëndesin kova qest shumë kalë në kreto me gjithë krasnice se në knatë zemra tungë nga coku e adhuroj me gjithin shumë kalë e kalë. Mirë. Përshëndet të veçan të akinin nga Ismet Jashari dhe ty Naser dhe Shaira në më studio e kini musi një këngë për Adem Jashorin, fëllë më kaloni mirë, pa tjetër. Naser, përshëndet ty dhe posa që Shaira të cilët janë shumë të mirë dhe dua shumë kalë në sonte kret me e syla nga Dubovci. Baci syl. Mirë mama zëtri Naser, përshëndetje vjen nga Shairi Abdullahi me grup, veçanti përshëndes Amiri i Vogël i Ulum Goja Shairi në studio. Pro Abdullah Deva, përshëndetje edhe për ty inderuar, faleminderit, na ke bën nderin që ke qenë në emision. Naim Kçiçi, përshëndetje Musafir mas shumë ti Sadikun. Demir Hyseni nga Medvexha, përshëndetje për këtë Medvexhen. Ju përshëndet Abdyli nga Mazgiti me djem Hashimin, Egzimin, i përshëndet Musaver dhe ty Naser se na kënaqni në këtë studio dhe nuk po i hupni vlerat e larta shqiptare. Faleminderit për fjalët bukura. Lum Baba Brahimi e Lum Syla që kanë rrit, Lum Hoxha Shasivari që ju ka vëllazër i rrit Allahu nga Doni Kozaric. Hajde, Dan, hajde. Mirë, Dan. Muhammed Paculli me vëllazër përshëndet Shajirat zemë në juhnund. Mbën kongën e Hysen Shalakot. Kalojmë tek gjithmonë zemë në juhnund. Sami Uka nga Tërstena ju përshëndet. Të Shemi dhe Gjaferi nga Tara që po ashtu. Kalojmë tek përshëndetja tjetër. Të emisioni Rapsodia Evoluire dhe një përshëndetje takon vëllazër Kasniqi nga Magjunaj. Djetarët thonë, historinë e popullit ruajt e në këngëtarët, Nazmi Miftari nga Vushtria. Shaini, Shkodroni, Enesi, Rahimi, Arjoni, përshëndetë Shajirat, Goja ju lumë të vlozën. Mirë mama Shajira, e kam kol me Vegla në luft para 12 vitesh, tash ju e keni sonte në TV Mitrovic të Isa Buletinit, me këngë të kolëni të lumë të nësër jemi tuj prit programin tuaj Rapsodia Jone Lumë Muhammed Kuka Atlantiku me familje nga Kaçaniku. Rëft, Kaçaniku. Po s'po na vinë dishka rapsat nga Kaçaniku, vre? Do të vinë. Vinë. Cokun me nga Vilonci, i përshëndet me gjitin shumë të lumët se je i jakionën, e zbonë ma mirë. Kalojmë tek vlazër të lumët nësër misollet të preveruarët e mi, ju lutëm shumë bërkongën Shajin Krasnicit, ju lumët donin nga Kozarica. Përshëndet e ty Naser dhe ekipit të vimitrojisë për sërqesë Musafirve, Safet Lisica, Safet, përshëndet edhe për ty, Rejsh Gabrica, po ashtu në ka përshëndet, Besimi me djallin Arbenitin nga Magjuna, i përshëndet Shajirat e Kalne Sonte Kretët, Alia nga Avushtria, përshëndet Shajirat në studi për sërqesë me gjitin dhe ty Naser, të nga Sejdi Rashonit të përshëndet ty Naser, Vlëzër Kasnive në veçantim me gjitin, Mirsad Rashoni nga Vushtria përshëndet Vëllezër Kasniqi po sa qesh me gjitin kallë në sonte se si a ditë të Rashant edhe ty nëse të përshëndes. E një kohën të Rashant pa mua? Ajt. Përshëndet grupi Krasniqi me respekt Arben Osmoni kallë avni me kongën Zahir Pajazitit. Nipi nga Nedakovë si përshëndet dojtë shumë Smail Bunjoku o gjithë më kënohë që Vëllezër Krasniqi zemra ju kënohë se në knast Ismet Bunjoku Afrim Dedinca dhe Labinot Bunjaku, ju përshëndet. Pra, këta ishin SMS-at të cëllët në kanaritur përmes valës, ose përmes cellularit 044-146-145. Të lësiku së të ndëruar, kë numër i telefonit është numër i cili, pra, pranon SMS-at e ju dhe bisedojmë së bashku, që ju të merë një pjesë në rapsodin folklorike, pra, mos hezitoni.
që të vini dhe të dëshmoni lirat e juaja artistike, lirat të cilat gjithë populli dëshiron mi po, e po saqërisht shairat e vjetër, tu janë i speja Likrasnicit, Qetajt, e kështu rren. A mas shumë ti, Sabit e Sabit Biloli, me artu në studion e televizion të Mitrovicës, me i knoqë gjithë, pra qyshakionën, Sabit. Shkojmë, ja krisim kongës. Yeah.
Fa che ni pe